Jemi në fazën e tenderimit të këtij investimi. Shpresojmë që në fund të muajit shtator të kenë përfunduar procedurat e konkurimit. Në fillim 15 tetor duhet fillojnë punimet për rikualifikimin dhe ndërtimin e atij sheshi të ri përpara portit. E ka siguruar bashkia të gjithë fondet e nevojshme për zhvilluar të projekt? Ky projekt financohet nëpërmjet qeverisë shqiptare, pra nuk financohet nga Bashkia e Durrësit. Faza e dytë e tij, e cila do të fillojë në vitin 2017, do të financohet nga Bashkia e Durrësit. Ndërsa projekti i Velierës totalisht si projekt financohet nga qeveria shqiptare. Përmisimi i gjithë infrastrukturës rreth këtij projekti do të financohet nga Bashkia.